Përshëndetje të nderuar televizikues, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin 8-8 në një report. Sot kam kënaqësinë t'ju bëj me dije që do të flasim për ekonominë. Është instrumenti më i rëndësishëm i çdo shoqërie dhe padyshim familje, por në ekonominë e gjithëve e menaxhon sigurisht qeverisja. Atëherë më duhet t'ju informoj që i ftuari i ditës sot është zoti Ervin Koçi, komisioni ekonomist në Parlamentin Shqiptar Partia Socialiste. Faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni me mua. Faleminderit edhe juve. Zoti Koçi, padyshim që ekonomia është shumë e rëndësishme dhe kur flasim për politika ekonomike duhet më shumë vëmendje, sepse janë ato politikat e duhura, të cilat po themi rrisin parametrat e ekonomisë së çdo individi dhe familje. Një nga instrumentat më të rëndësishëm në zhvillimet ekonomike së fundi është marrveshja që qeveria e Zotit Edi Rama ka bërë me Fondin Monetar Ndërkombëtar, e cila ka ndërtuar një debat, pse jo politik, në momente të caktuara dhe teknik, në momente të caktuara dhe ekonomik. Në parim, kjo marrveshje, e cila është firmosur me datë 28 shkurt, mos gaboj të këtij viti. Çfarë po themi incentivash do të sjellë për ekonominë shqiptare? Fatikisht është bërë një debat politik, një debat sidomos ka patur dezinformim edhe nga opozita. Gjithsesi, marrëveshja FMNN është një lajm i mirë për ekonominë shqiptare, një lajm i mirë për qytetarët shqiptar, sepse është një marrëveshje që është fokusuar te rritja ekonomike e qëndrueshme. Pra, që nesër do të thotë do të ketë më shumë punësim, nesër do të thotë do të kemi më shumë investime të huaja, do të kemi më shumë promovim të investimeve vonëse, pa diskutim do të kemi më shumë likuiditet në treg, që do vi nga marrëveshja që kemi me FMNN, cili ka qenë sot një problem shumë i madh për ekonominë shqiptare. Po ta shikojmë në tërësinë e saj, marrëveshja me FMNN, jo vetëm që ne marrim një borxh prej 330 milion eurosh me norma shumë të ulta me 3 këste mos gabojmë me 9 këste me norma shumë të ulta interesi, pra për 330 milion euro do paguajmë 30 milion euro më shumë për 13 vjet, që kush e një ekonominë kush ka marrë kredi në bankë me 4 vjet grace, edhe di që është, kjo është një marrëveshje shumë e mirë. Ju keni punuar në bankë. Është një marrëveshje pa diskutim, që është marrëveshje shumë e mirë, dhe cilët do të ndihmoj për shkruaj borxhet e biznesit. Ne e dimë që ka një gangren për shoqërinë shqiptare. Ka filluar procedura e shkryerjes borxhit. Ka filluar vetëm gjatë këtyre 5 muajve, vetëm nga buxheti i shtetit janë shkruar rreth 180 milion dollar detyrimet papambetura, por gjithë borxhi total është 720 milion dollar. Ekonomia shqiptare kishte pamundësi të paguante. Të minim borxh në sistemin bankar ishte e pamundur sepse do hiqnim se nuk do kishte këtë lehtësira. Jo, dhe mund, pra. Nuk kishte këtë lehtësira, po do të hiqnim para që do mirë të biznesi. Pra dhimbje qeverisë nuk dhimbje të biznesi, se banka e ka të kushtozuar dhe dhënien e kredive. Të minim euro bond ishte me normë shumë lartë interesi dilin në treg. Atëherë vetëm ja mënyrishte me FMNN, e cila për hir të vërtetës ka dhe një anë pozitive që dohet FMNN-ja, që do të monitoroj aktivitetin e qeverisë shqiptare përse përket reformave strukturore, reforma rregullatore, pa diskutim dhe një mirë administrim të qeverisë. Se për hir të vërtetës që i ka munguar qeverisjes së mëparshme, edhe kjo ka qenë një arsye që e ka mbajtur larg edhe Fondin Monetar Ndërkombëtar, sepse ka qenë një kërkesë e jona në vitin 2009 që FMNN-ja do të ishte pjesë e krizës që ka ishte përfshirë Shqipërinë. Fakt, Sofia Mete, ministri i linjës, ka thënë që një nga të mirat e kësaj marrëveshje me FMNN është që do të ndjehen pa dhe problemet e fshehura të qeverisë së shkuar. Ka nxjerrë gjën pa kjo marrëveshje? Absolutisht, marrëveshja FMNN ka nxjerrë borxhin e totalisht të fshehur që ishte në ekonominë shqiptare, që është 5.3 e GDP-s, 720 milion dollar. Nëse Deloitte në produktin e brendshëm pra nëse Deloitte, kompania që u fokusua vetëm te borxhi që ishte te kompanitë publike në shërbime dhe në punë publike, FMNN nxor gjithë detyrimin që ka qeveria shqiptare, shteti shqiptar ndaj biznesit, duke futur edhe rimbursimin e TVSH-s, të tatin fitimit dhe borxhet e tjera të fshehura. Pra së pari nxori çfarë problemi ka ekonomia shqiptare. Që ndrojë që ka probleme me borxhet, ka probleme me borxhin publik, ka probleme me borxhet e këqija në banka, ka probleme me reforma strukturore, ka probleme me energjin, ka probleme me administrimin e tatimeve, ka probleme, pra të gjithë për probleme gjithanshme. Këto duan rregulluar dhe pa diskutim ne kemi marrë angazhime FMNN që 53 pika. Por që do të përmirësojnë pa diskutim ekonominë shqiptare që nesër do të përkthehet më shumë mirë qenie për qytetarët. Po leti qëndrojmë efektit të parë që mund t'i japë kjo marrëveshje. Ju thatë që ka filluar të livrohet borxhi kundrejt kompanive private. Në informacionin tuaj, sigurisht komisioni është një instrument i rëndësishëm i legjislativit, por padyshim komunikimi me ekzekutivin është krejt normal në rastin kur kemi bërë me një parti, siç është në rastin tuaj. Keni informacion ju nëse në cilat pjesë të ekonomisë kanë filluar shlyerje, ka pas prioritete apo është bërë shlyerje? Jo, ka pas prioritete ka qenë
sidomos punët publike të që janë kryer dhe nuk janë shpërblyer për punën që kanë bërë. Në fund të vitit ne dham 30 milion dollar, 3 miliard lek. Në shëndetësi, sepse është përsëri një sektor jetik. Pra këto ka qenë dy sektorët prioritar që kemi trajtuar, në mënyrë që ato punë publike që janë bërë të përfundojnë, sepse janë nesër kosto më shumë për qytetarët, dhe pa diskutim të afrohet një shërbim më të mirë në, për spitale. Pa diskutim, edhe dhënia e borxheve të pashlyera biznesit, dhe të monitoruara nga FMNO-ja dhe do ketë një regull të caktuar. Borxhi që është kryer i parë, do shkryet i pari. Që mos ketë asnjë lloj abuzimi, siç ka qenë përpara, që ne dim historitë që kur Partia Demokratike ka qenë në pushtet, kur hipte detyrimet prapambetura, fillon të kushin dhe mik dhe shok dhe përfundonin në përqindje shumë lartë dhe dëmtonin shumë biznesin. Ndërsa ne këtë e kemi bërë shumë qartë. Në përmjet thesarit, kush ka kryer borxhin e parë, do marrin paratë e para. Qëse pra, kush ka kryer abuzimit janë po, absolutisht. Minimale. Kush ka kryer borxhin vitin 2008, i pari, e shi pashu do marrin 2008, ose pasave 2009, në mënyrë që të ketë një radhë caktuar dhe për këtë Ministria e Financave dhe Ministria e Ekonomisë kanë ngritur një grup në monitorimin e FMNO-s në këtë mos ketë asnjë lloj abuzimi dhe biznesi të marrin paranë që meriton pa patur as pak pengesë në kohën e tyre. Detyrimin e munguar që i ka patur shteti. Që edhe që i takon, pa çka sepse edhe ne kemi rezervat tona për mënyrën se si janë zhvilluar shumë prokurime publike, për mënyrën se si janë kryer shumë punë publike që do të verifikohen, por gjithsesi ato janë një mekanizëm i duhur sepse duke dhënë para të biznesit ne çirojmë më shumë energji në ekonomi, pa diskutim që kjo do të përkthehet më shumë edhe kredit që janë për banka që pas nesër pa diskutim do kthehet më shumë kredi për biznesin dhe për ekonominë shqiptare. Drejt. Atëherë un do ju bëja një pyetje politike, se ju jeni në tagrin e politikanit, pavarësisht me formatin e ekonomistit, sigur të kishin sa më shumë politikanë ekonomist, aq më mirë do ishte. Në përsa un lexoj në kulturë të përgjithshme mbi ekonominë, sugjerohet ndërtimi i perceptimeve pozitive ekonomike. Ndaj qeverisje duhet ndërtojnë perceptime pozitive ndaj individit dhe shoqërisë që ato pakursime që kanë, kush i ka, t'i fusin punë. Ju, në këtë performancën e këtyre 6 muajve të qeverisë Rama, si ekonomist profesionist, e kuptoj tagrin e politikanit që është partijak, mendoni se e ka realizuar kjo qeverisje, ka ndërtuar perceptimin e dur ekonomik ndaj qytetarit? Absolutisht që për 6 muaj nuk është një periudhë e gjatë që ti mund të bësh shumë politika ekonomike që pa diskutim kjo është një prezantim pozitiv të qytetarit e biznesit. Gjithsesi, unë e them me besim të plotë edhe nga komunikimi që kemi patur me qytetarët, me komitetin e biznesit, që është përmirësuar ndjeshëm marrëdhënia me biznesin. Është ndërtim perceptim pozitiv. Pa diskutim, vetë kryeministri ka krijuar Këshillin Ekonomik Kombëtar, ku vendimet më të rëndësishme të politikave fiskale, marrëveshjes me FMNO-n apo tjera e diskuton me këto grupe në mënyrë që dalin me një mendim më profesional, duke ditur dhe mendimin e atyre që nesër janë faktorët kryesor të implementimit të këtyre. Ja, investitorë dhe shteti janë faktorë kryesor. Pra, është krijuar një perceptim pa diskutim që është krijuar një perceptim edhe me politikat fiskale që kemi bërë ne, sidomos për uljen e taksave për 97% të qytetarëve. Fundi fundi qytetarët nesër thotë, po ç'përfitoj unë se mund të kem marrëdhënie shumë të mira, po ç'përfitoj unë nga këtë politikë. Dhe nëpërmjet uljes së taksave për 97% shqiptarëve, ne arritëm që kemi që në muajt janar, shkurt dhe mars kemi më shumë konsum, tregojnë ditë dhënat, më shumë konsum që tregojnë që ne kemi bërë një politikë të mençur duke rritur konsumin në shtresat e nevojë, që pa diskutim rritja e konsumit në shtresat e nevojë pa diskutim që kthehet në nesër në një rritje ekonomike, pa diskutim dhe një performancë më të mirë në buxhetin e shtetit të ardhurave dhe 3 muajt që kanë kaluar tani kanë treguar një performancë jashtëzakonisht pozitive të edhe detyrisë përgjithshme të tatimeve, edhe detyrisë përgjithshme të organave. Vetëm për muajin mars, dy këto drejtori, nga puna e mirë që kanë bërë, edhe pothuajse kanë njëtin staf që kanë patur paradhasit e tyre, kanë mbledhur vetëm për këtë muaj. Dëshmojnë ka 4 miliard, më shumë 4.2 miliard lek, më shumë 42 milion dollar, më shumë sa muaji mars i vitit 2013. Doganat me një realizim 2.3 miliard dhe tatimet në rreth 1.9 miliard, që i tregon që jemi në një rrugë të mbarë, inkurajuese dhe pa diskutim, marrëveshja e FMNO-s, kushtin kryesor ka dhe performancën që keti fiskale. Dhe kjo... pra ju interpretuat në mënyrë krejt të qartë politike raportet e qeverisjes e maxhorancës tuaj me individin dhe në interes të individit, duke referuar dhe komunikimin me grupet e interesit. Në fakt, opozita ka qëndrim ndryshe. E argumenton në pozita krejtë ndryshme, po themi këtë zhvillim ekonomik, këtë marrëveshje ligjore dhe ekonomike me Fondin Monetar, duke akuzuar që në marrëveshjen e pashkruar dhe të shkruar, është folur dhe për taksa të reja, për shtim taksa ndaj individit. Ju kishit edhe debatin Demos gaboj në komisionin e ekonomisë. Do të ketë, përsa ju keni informacion, sigurisht
këto gjëra vendosen në, nga kryeministri në fund, kur bëhen nga de jure dhe de facto. Në informacionin tuaj, do të ketë rritje taksash? Që vjen si detyrim i kësaj marrëveshje? Nuk do të ketë rritje taksash, dhe fatmirësisht sot kemi një kryeministri i cili në gjithë aktivitetin e tij, sidomos për çështje ekonomike, bën konsulta të shumta, ndryshe nga ai kryeministri i parë që vendosej vetë gjithçka. Dhe unë po them edhe taktika e opozitës nuk është një taktikë e mençur, sepse sa doli marrëveshja me FMNN, dolën direkt, jo ishte një marrëveshje fshehur, u rritën taksat dhe këtë gjithmonë e jep nëpërmjet Facebookut lideri i tyre de facto. Po unë dajme ti marrë direkt nga Facebook, pastaj mi sjell armela. Pra duke qenë që lideri de facto i tyre i nxjerr i opozitës nxjerr në Facebook qëndrimin, pastaj vazhdon qëndrimin në mënyrë të vazhdueshme me atë njëjtën linjë pa bërë konsulta edhe me grupet e interesit. Gjithsesi qëndrojmë te kjo rritje e taksave. Unë mendoj që po të lexoni marrëveshje që kemi ne me FMNN që janë 45 pika, nuk flet fare për rritje taksash. Në raport që kanë dhënë FMNN për Shqipërinë rekomandon që në qoftë se vazhdon situata që siç po vazhdon tani, pra me një klim besimi shumë të mirë, performancë të mirë qeverisë shqiptare, nuk do të ketë ndryshim taksash. Në qoftë se do të ketë përmirësim më të mirë se sa pritej, do të ketë lehtësim taksash. Në qoftë se do të ketë rast negativ që ekonomia nuk ecën mirë, pa diskutim do të ketë ndryshim taksash. Pra gjithmonë këto janë variante dhe një qeveri pa diskutim që punon me variante. Pra nuk është kështu që është përcaktuar të rriten taksat. Pra në qoftë se ne do kemi një skenar të keq të zhvillimit të ekonomisë shqiptare, pa diskutim që pensionistët duan pensiona, shtesa nevojë duhet të kenë. Elementet e diskutueshme është edhe rritja e moshës pensionit. Pa diskutim, kjo është një pikë tjetër. Bën pjesë në jo, nuk është pjesë e marrëveshjes. Marrëveshja e thotë reformim të sistemit të pensioneve, pa përmend fare për moshën e pensionit. Po si mund bëhet reformimi? Por ka një gjë, sot po diskutojmë reformimin. Është problematik në gjithë Evropën e zhvilluar, jo vetëm. Jo, pa diskutim, biles vendet e rajonit para 2-3 vjetë ka bërë reforma radikale në sistemin e pensioneve. Dhe unë po them që sot këtë ca probleme me pensionet në Shqipëri, me gjithë sistemin. Së pari, sot buxheti i shtetit përballon një kosto shumë të madhe për të kaluar për pensionistët për shkak sepse numri i siguruarve është shumë i ulët. Kjo tregon që nesër unë marr më pak shërbime nga shteti shqiptar, pensionistët marrin pak shërbime nga shteti shqiptar sepse një pjesë e buxhetit shtetit shkon për pensionet. E dyta është që nëse vazhdon ky sistem që është tani, bie që pas disa vitesh një pjesë e pensionistëve mos kanë mundësi të marrin pensione sepse është një sistem që është i dështuar. Pra ne do të pranojmë që sistemi i pensioneve ngritur në Shqipëri për 23 vjet tani është drejt falimentimit. Atëherë do të marrësh disa reforma në mënyrë që ti duhet të përshtatesh. Reformat janë të shumta. Reforma mund të jetë reforma që mund të bësh sipërse përket punëzonjes, sepse punëzonja është shumë të bën që të rritet të ardhurat në buxhetin e shtetit përsa i përket sigurimeve shoqërore. Reforma e dytë ka të bëjë me normat e sigurimeve të shoqërore. E treta ka të bëjë me moshën e pensionit. Po nëse do të bëjmë ndryshim me moshën e pensionit, ja ndryshimi do të bëhet 65 vjeç tani. Por jetë ndryshim që të vazhdoj për që mund të kapim mua mosha 65 vjeç. Pra jetë një që vete me vite pas 10 vjetësh, pra është një proces që vazhdon dhe unë mendoj që duhet bër, sepse ka nevojë për kurajë, ka nevojë për të realizuar. Dhe unë mendoj që reforma e dështuar. Pa diskutim, po pa diskutim kjo nuk është vendosur, janë 2-3 variante të hedhura në treg. Tregun besoj e grupeve të interesit, po edhe me mediatik dhe grupeve të interesit, ka kaluar varianti dytë nga Ministria e Punëve dhe Çështjeve Sociale. Me qenë se çështjet sociale besoj që do mësojmë me termat të ministrimit tash. Dhe besoj që këto do të hidhen në grupet e interesit dhe pa diskutim që kërkon një konsensus politik. Është një detyrë që politika duhet ta bëjë për të ardhmen. Patjetër, ndryshe, por pa i dhënë shumë krijuar një klim pasigurie, siç përpiqet të bëjë opozita, edhe për pse përket pensioneve, sepse normalisht ka qenë një problem edhe i tyre. Ka qenë një kërkesë dhe Bankës Botërore. Jo, rastisht 23 vjet, unë doja thoja, është dhe përgjegjësia juaj, se pa diskutim, patjetër. Kur flasim kanë 22 minuta për spotet publicitare dhe për sërike ju. Regjia kalon në spotet publicitare. Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues dhe vazhdoj të jem përballë me zotin Ervin Koçi, Komisioni i Ekonomisë Partia Socialiste. Zoti Koçi, një nga akuzat e tjera që vijnë nga Partia Demokratike kryesisht, pse jo, nga ish kryeministri zoti Sali Berisha, është, domethënë, ai sugjeron në analizën e tij politike që ekonomia me politikë bërjen tuaj përshkon drejt recesionit dhe sipas marrëveshjes nuk do të ketë rritje rrogash dhe nuk do të ketë rritje pensionesh. Është korrekte kjo deklaratë? Absolutisht nuk është korrekte. Pse? Lexo të gjithë marrëveshjen, nëse do të gjesh në një vend,
që nuk do ketë, që nuk do ketë rritje rrogash. Do më thoni, po... Jo, nuk mu, këto element ndoshta nuk lexohen midis rrjeshtave. Jo, lexohen nga ato që nxjerrin zhvillimet ekonomike dhe politike të rrjeshtave. 2014, nuk do të ketë rritje rrogash dhe pensionet do të rriten me nivelin e inflacionit për ta bërë çik më popullor. Por çfarë pati për 2014-ën? Ne faktikisht u rritëm rrogave në 7% shqiptarëve për shkak sepse ne ulëm taksat. Pra, çdo mësues, çdo infermier, çdo polic, çdo punonjës në privat që kishte rrogën midis 20.000 lek nivelin bazë dhe 130.000 lek, ne u rritëm rrogat nëpërmjet uljes taksave. Pra ka pasur një rritje të rrogës reale që u rrit që ka dhënë ndikim te konsumi. Pa diskutim të për vitet në vazhdim, në sa të performancës do ket administrata fiskale, mbledhja të ardhurave e suria ekonomisë shqiptare, pa diskutim të shikohet dhe rritja e rrogave dhe pa diskutim nuk ka lidhje fare me atë që thotë zoti Berisha dhe aq më keq recesioni. Marrveshja e FMN-n, po ta lexoni me kujdes në çdo pikë, mbështet vetëm te zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik. Pa shikojmë rritje ekonomike 2% për vitin 2014, 3.5% në 2015 dhe pastaj mbi 4.5% në çdo vit tjetër. Pra, ata janë ekonomist i mendoni të realizueshme këto? Absolutisht, është një marrëveshje. Janë kurajoze këto shifra. Jo, absolutisht janë kurajoze. Të gjitha shoqëritë rreth rrotull shkojnë me absolutisht sepse ne kemi marrë synimet për borxhin publik, që borxhi publik do ta çojmë 9-60% në vitin 2019, 65% në vitin 2016, janë angazhime reale. Nëse ne nuk bëjmë këto reforma strukturore, reforma në parametrat makroekonomike, në gjitha të tjera, ne absolutisht nesër nuk do të kemi një Shqipëri më të mirë. Kjo marrëveshje nesër ofron një Shqipëri më të mirë, është një marrëveshje që mbështetet te rritja ekonomike e qëndrueshme që ne zafrojmë më shumë punësim dhe mirëqenie për qytetarët. Dhe nuk besoj që FMN-ja vet se shikojmë ke krijuar kështu është një institucion prestigjioz të bëj me një vend marrveshje për ta shkatruar një vend, se kjo është nonsens. Jo, nuk diskut, po mënyrë se si gjikohet, askush nuk e interpreton si të tillë. Marrveshje fshehtë, po si mund të jetë një marrveshje fshehtë ku bëhet publike çdo gjë, e si mund të jetë marrveshje fshehtë kur FMN-ja është institucioni më ndërmjetësues më transparent. Do të thotë që ju e dini shumë mirë që diskutohet për parametrat e, po themi, e kostove dhe parametrat e përfitimeve. Nuk diskutohet që ka një marrveshje e cila synon të shkatrojë Shqipërinë. Ju e dini shumë mirë rastin e Greqisë. Po të themi gjitha marrëveshjet që janë ndërtuar, po pra, rasti pozitiv, po janë në kosto për individet, janë në kosto të jashtëzakonshme për familjet greke. Duket fillimisht, po them pa diskutim që ajo Greqisë, mbase mund të ketë ndikim fillimisht te kostot e familjeve greke, po ama sot po nxjerr në rritje ekonomike Greqinë. Që sot mund të hyjnë FMN-ja dhe Bashkimi Evropian, është se sot do ishte falementuar, do ishim mbytur të gjithë në atë anije. Sot vuajtën, ama anija është në detyrë. Janë duke vuajtur sigur. Jo, po janë duke filluar, po lëndron. Nuk është duke u mbytur, po anija është mbytur, po lëndron. Pra, po lëndron nga dalë, po lëndron. Këtë punë, edhe ne nuk morëm një situatë favorshme, morëm një ekonomi të rënuar, një administratë... Më thoni një gjë, më interpretoni nga pikpamja ekonomistit. Zyrtarisht, edhe në raportet ndërkombëtare, Shqipëria nuk ra në recension. Apo ra? Shiko, Shqipëria ka patur një strukturë ekonomike të veçantë, duke patur një strukturë ekonomike dhe nuk ka rënë... Po dhe recensionin me strukturën për katë llogaritë. E gjithë rritja ekonomike në Shqipëri, në tre vitet e fundit ka ardhur vetëm nga eksportet. Nga eksporti i naftës, për 1 milion tonë që nuk përpunohen këtu, por shkojnë jashtë shtetit, 1 milion tonë naftë, dhe nga eksportet që kanë ardhur nga një pjesë e minerave të kromit atje. Qose do heqim eksportet, që eksportet të cilët po ta shikosh dëmtojnë ekonominë shqiptare sepse nuk përpunohen këtu dhe konsumohen këtu, do kishte më shumë punësim. Ti ke patur rritje ekonomike vetëm nga eksportet. Pra nuk është pra që rrit prodhimi naftës, nuk e patur një rritje ekonomike të ardhur nga konsumi, nga prodhimi, po një rritje ekonomike duke shfrytzuar maksimalisht burimet natyrore. Pra nuk është një rritje ekonomike që i ka shërbyer qytetarit, sepse ne mendojmë rritje ekonomike të qëndrueshme që të shkojë të çdo qytetar. Në terma relative, sigurisht. Po, të shkojë të çdo qytetar. Ti mund të thosë mendon që kam një rritje ekonomike, dhe këtë rritje ekonomike ta bën vetëm një firmë. E kjo firmë para të fundit që fiton nuk i mban në Shqipëri. Kështë rritje ekonomikë, këtë përfiton qytetarët? Fakt, një element tjetër i ekonomisë, zoti Koçi, është energjia. Fakt, edhe betejat politike, geopolitike, sot bëhen për energjin. E sigurisht, Shqipëria nuk bëhen për jashtim. Debati i ndërtuar politik është për rritjen e çmimit të energjisë. Nuk ka qytetar të Republikës që nuk ka të bëj me energjinë elektrike. Sigurisht kostot, përsa unë e kam lexuar dhe në interpretimet e agjensive të huaja, janë deri diku edhe çmimi i energjisë në rast të shqiptarëve deri diku
për t'u parë, sepse rritet deri në kaq kilovat merr një çmim ekstravagant, apo duhet gjetur dhe te ky çmim ekstravagant vetëm 1% e caktuar e shoqërisë paguan. Pra, me sa duket ka nevoja për të ripar çmimin e energjisë. Po, në konceptin popullor, edhe mundësisht thjesht sa më, sa aty u dhëmbi të gjithëve. Do të ketë rritje të energjisë në informacionin tuaj? Së pari, edhe me deklaratën e Ramës. Pa diskutim. Së pari, fokusi i qeverisë dhe orientimi që ka dhënë, rekomandimi që ka dhënë Fondi Monetar në Kombëtar ka qenë në dy pika. Të rriten arkëtimet dhe të ulen humbjet. Sepse sot, për hir të vërtetës, sistemi energjetik që trashëguam, vend ishte një generator zhvillimi me punësim, me të ardhur buxhetin e shtetit, është këtu një generator krize ku është borxhi 1 miliard, borxhi që akullus, e privatizuam pra me një kompani. Dhe borxhi që ekziston gjithë sektorin energjetik dhe e keqja është që shteti shqiptar sot subvencionon me 300 milion euro kompaninë ÇEZ, 100 milion euro për shkak të mos mungesës së rreshjeve dhe 200 milion euro humbjet që kanë arritur. Atëherë, duhet një mirë menaxhim. Dhe fokusi i qeverisë, fokusi që ka dhënë FMN është të mirë menaxhohet. Por çfarë ka ndodhur? Sot kemi ndarë në dy fasha. Pra, ndër 300 kW, çmimi 7.2 lek pa TVSH dhe pastaj 13.000 lek kush kalon 300 kW. Kjo është kthyer në një mjet abuzimi. Por një gjë ne sigurojmë që çfarë do ndryshimin të ketë që mos ketë me abuzime në këtë situatë, qytetarët duhet të mbrojtur nga rritja e çmimit të energjisë elektrike ose subvencionime u do shikohet tatimi vlerës së shtuar në mënyrë që qytetarët mos kenë ndikim të drejtë për drejtë në ata që janë në nevojë. Pra çmimi do shikohet. Do shikohet absolutisht në mënyrë që të ulen abuzimet dhe mos shërbej kjo fash si një mënyrë abuzimi për një pjesë. Çfarë çmimi me abuzimet? Do të thonë në fakti që ka humbje, tregon që ti harxhon energji, unë harxhoj energji, unë spaguaj, ti paguaj, kjo si do të zgjidhet? Humbjet është një problem, pa diskutim që kjo është një problem shumë i madh humbje dhe mos pagesa në gjithë elektrikës. Dhe më kujtohet në vitin 2004 kur shefi Rali opozitës bënde thirrje që mos paguajnë energjinë elektrike. Kemi kruar një kulturë, faktikisht, mos pagese, pa ndëshkëshmërie. Dhe pa këtë duhet ndryshuar, dhe kjo është fokusi që ka dhe qeveria, që ka dhe në përmjet politikave saj, të erja dhe të drejtori i qezit. Rrit arkëtimet, ul humbjet në rjetë. Të janë dy targetet kryesore, pasaj pa diskutim që të ketë edhe strukturim, jo rritë e qmimi, po strukturim të qmimi në mënyrë që mos shërbej dhe qmimi si i mjetë abuzimi shtesë të dytë parave. Unë falenderoj që ishit me mua, kjo ishte hapësira mediatike. Kënaqësi që ju pata në studio. Faleminderit dhe kënaqësi për mua. Dhe shumë suksese, mbetemi në kontakt. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues që ndjekët me ne me politikën ekonomike. Politika abstrakte apo politika e sharjeve nuk duhet të ketë fare vëmendjen tuaj. Politika që ndërton një pozitivitet ekonomik për familjen, xhepin tuaj, sigurisht duhet të ketë dhe vëmendjen tuaj dhe kur mos bini dakord, duhet keni kurajën për të ngritur dhe në mënyrë qytetare të mbroni interesat tuaja. Nga unë Artur Nura, faleminderit. Emisioni ritransmetohet nesër në orën 7:30 të mëngjesit, do të jetë disponibël audio video në profilin e Ajni Report në YouTube dhe në rubrikën e posaçme 8:00 tek revista Përqasje.com. Mirupafshim. Faleminderit.